15 shtatori është dita e 258 e kalendarit Gregorian, dita e 259 në vitin e Brisht. Kështu, deri në fund të vitit, kanë mbetur edhe 107 ditë. Nga ngjarjet që kemi veçuar të datës 15 shtator. 668, perandori romak Konstans II vritet në banjun e tij në Sirakus, Itali. 921, Saint Ludmilla vritet në Tetin. 1584, përfundohet San Lorenzo del Escorial Palace në Madrid. 1812, armata franceze nën komandën të Napoleon Bonapartës arrin në Kremlin të Moskës. 1821, Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Hondurasi dhe Nicaragua shpallin pavarësinë nga Spanja. 1851, themelohet Universiteti St. Joseph University në Philadelphia, Pennsylvania. 1916, LPB tanket përdoren për herë të parë në luftë, pra ishte lufta e parë botërore. 1948, aeroplani F-86 Sabre thyen rekordin botëror në shpejtësi 1080 km në orë. 1952, Kombet e Bashkuara i japin Eritren Etiopisë. 1955, vepra Lolita e autorit Vladimir Nobakov u botua në Paris nga Olympia Press. 1959, Nikita Krushchev është politikani i parë sovjetik që i viziton Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 1968, anija kozmike ruse Zond 5 u bë anija e parë kozmike e cila u sold rrotull Hënës dhe u rikthye në atmosferën e Tokës. 1998, WorldCom dhe MC Communication përfundojnë marrëveshjen e bashkimit në MC WorldCam, e që më vonë do të njihet përsëri si WorldCom, si dhe do të jetë falimentimi më i madh në historinë e Shteteve të Bashkuara. Me datë 15 shtator të vitit 1254 ka lindur Marco Polo, tregtar eksplorues venecian. Në vitin 1939 ka lindur Lahnimani, profesor dhe trajner boksi, i cili ka vdekur me 20 shkurt të vitit 2008. Në vitin 1857 ka lindur William Howard Taft, politikan dhe kryetar amerikan. 1881 ka lindur Ettore Bugatti, biznismen italo-frances, themelues i Bugatit. 1888 ka lindur Antonio Ascari, pilot garash me makina italiane. 1890 ka lindur Agatha Christie, autore e romaneve kriminalistike britanike. 1904 ka lindur Umberto i II, mbreti i Italisë. 1946 ka lindur Oliver Stone, regjisor amerikan. Në vitin 1946 ka lindur Tommy Lee Jones, aktor amerikan. 1975 ka lindur Anastasia, pop këngëtare amerikane. 1977 ka lindur Tom Hardy, aktor anglez dhe 1986 ka lindur Heidi Montag, aktore amerikane. Ndërkohë, Në vitin 1520, pikrisht me datë 15 shtator, ka vdekur Ilija Crijević, latinist kroat. 1891, Ivan Gonçarov, shkrimtar rus. Në vitin 1960 ka vdekur Slavko Kolar, skenarist filmi dhe shkrimtar kroat. 1938, Thomas Wolfe, letrar amerikan. 1973, Gustav i VI Adolf, mbret suedez. 1978, Willy Messerschmitt, projektues gjerman avionësh. 2007, Colin McRae, pilot rally suedez.